Dita e sotme është afati i fundit i dorëzimit të listave me ekipet me të cilat partitë politike do të garojnë më 11 maj për përbërjen e parlamentit të ri. Partia Demokratike do të mbajë 2 mbledhje të rëndësishme sot, me kryesinë e PD-s në orën 16 dhe me Këshillin Kombëtar në orën 19, ku do të shqyrtohen çështje të rëndësishme që lidhen me përzgjedhjen e kandidatëve për deputet për zgjedhjet dhe strategjinë e fushatës elektorale. Pritet që pas diskutimeve të shpallen emrat e kandidatëve që do të përfaqësojnë PD-n në zonat zgjedhore në gjithë vendin. Këto mbledhje do të jenë një mundësi për anëtarët e kryesisë dhe të Këshillit Kombëtar të diskutojnë dhe miratojnë listat e kandidatëve, të cilët do të paraqiten për votim dhe do të udhëhiqen nga Partia Demokratike në këtë proces elektoral. Ndërkohë edhe Partia Socialiste do të mbledh kryesinë, ku do të vulosen emrat që do të përzgjidhen nga listat paraprake të dorëzuara nga drejtuesit politik. Ka pa qartësi për pjesëmarrje në garë të kryeministrit Edi Rama, pasi ai ka lënë të hapur mundësinë që edhe mund të mos jetë pjesë e listave. Sipas Ramës, lista do të jenë një ndorthurje e eksperiencës së të vjetërve dhe energjisë së të rinjve që do të çojë në krijimin e një ekipi fitues për Partinë Socialiste më 11 maj. Ai paralajmëroi se të gjithë deputetët, përveç drejtuesve politik, do të jenë në listë të hapur. Sa i përket listës së mbyllur, kryeministri deklaroi se do t'u takojë grave, të rinjve dhe të rejave.